urdhri infermierve, shërbimet universitare, fakultetet përkatëse e tjera nuk kanë asnjë njoftim dhe nuk kanë marrë pjesë në përgatitjet përkatëse për këtë proces. Nuk është bërë publik asnjë dokument shpjegues, platformë apo përcësor. Ky proces kërkohet realizohet pa pritur opinionin gjykatës së lartë ndaj ankesës së urdhrit të infermierëve për këtë iniciativë. Dhe për më tepër, e gjithë kjo kërkon të kryhet pikërisht në këtë periudhë kulminante e pushimesh, pra jashtë vëmendjes së opinionit publik mjekësor. Nga ana tjetër, kjo iniciativë po përsëritet në mënyrë krejt të njëanshme në një kohë ku në Komisionin Parlamentar dhe Kuvend dominoi vullneti i përbashkët për ndryshimet e ligjit të edukimit shëndetësor.